Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Shperthen në ajer anija ruse ditën e sotme, Putin ngel pa fjalë. Një anije ruse e ankoruar në një qytet Ukrainas ka marrë flak dhe ka shpërthyer në ajer. Tymi i zi mbuloi të gjithë zonën dhe shtangu qytetarët Ukrainas. Qytetarët treguan se u dëgjua një zhurmë e madhe e më pas anija mori flak. Shërbimi i sigurisë së Ukrainës ka thënë për ngjarjen se në orën 7 të mëngjesit, fortat armatosura të Ukrainës plasën në ajër një anije të madhe zbarkimi Orsk të ushtrisë okupuese pranë portit detar të Berdyansk. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.